E pabesueshme, pabesueshme për vërtet dhe jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. O yjet mëngjesit sigurisht nitë vëllai Radio 105.7 të marrin vesh se nuk na ka folur fare Partia Demokratike këto javët e fundit. Kemi parë vetëm sa statuse nga Lulzim Basha dhe ish kryetarët, kryetarët legjitim, nuk e di se si ta quajmë, në bashkitë e djatha, sigurisht tensioni ka qenë i lartë, sigurisht PD-ja nga Teatri Kombëtar u transferua dhe në për këto bashki, po që të kuptojmë pak se ç'po ndodh. Sigurisht kemi ftuar një nga ata eksponentët e Partisë Demokratike, zoti Aldo Bumçi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni nga 1 deri 10? Shumë mirë. Jemi statistikor kështu si emision. Por 8-9. Ah, kryevepër, kryevepër. I keni marrë pushimet, si kinoj, ju shot jo, barë. Jo, jo. Qartë, Basha tha s'ka pushime këtë verë. Jo, njeri ju ka nevoj të bëjë dhe pushime, Fyrisht. Por deri tani jo. E kuptoj. Ndërkohë, ta marrë me radhë njerë, u tha dhe duhet kemi qenë ndoshta i vetmi emision që e deklaroi këtë që nuk ishin ish ministrat e kulturës PD-s këtë Teatri Kombëtar, ndërkohë ne thamë që ju ishit aty se ju pam edhe nga fotot e tjera. Si po shkon situata te Teatri Kombëtar dhe a ka informacione që publiku nuk i di të ditëve të fundit? Ka pasur zhvillime? Se jo, ka një paqartësi të madhe rreth asaj që po ndodh. Nuk ka asgjë që publiku nuk e di, thjesht duhet sqaruar një gjë. Ktu nuk është çështja teatri. Okay. Flitet gjithë ditën për teatrin, nuk është teatri problemi, është toka, truolli. Okay. Dhe këtu nuk është fare çështje arti. As artistët nuk kanë asnjë zë të veçantë më shumë se ju dhe të tjerë që po na ndjekin. Sigurisht. Këtu bëhet fjalë për 8500 metra pronë publike, okay, e gjithëve ne. Okay. Të gjithë ne edhe ti ke pronë aty, se është pronë shqiptarëve, në zemrën e Tiranës 8500 metra katror. Këtë pronë Edi Rama me një ligj, sikur të jetë parlamenti noter, e ka trajtuar parlamentin e Shqipërisë si noterin privat. Nëse printetu dëshirojnë të lënë ty diçka, ka një shtëpi, çdo gjë, sigurisht, çdo njerëz që na ndjek, shkon te noteri dhe bën një akt. Ku shpreh vullnetin e vet noteri vetëm me shkruan. Kështu ka bërë Edi Rama me parlamentin. Shkojmë parlamentin dhe tha, i famshëm special që 8500 metra do i marri filani. Po. Dhe ky do bëj teatrin falas, po do marri 8500 metra në zemër Tiranës. Aty do ndërtohen 6-7 kulla, pasaj saksisht të... Por një numër shumë i madh kullash, ka është vendi me intensitetin më të lartë shfrytëzimit. E kuptoj. Në qendër të Tiranës dhe pra, nuk është ajo që quhet norma shfrytëzimit, pothuajse është më e larta. E kuptoj. Dhe këtu nuk bëhet fjalë fare pra për teatrin. E kuptoj. Sepse nëse sot shqiptarët do thonin, ne jemi gati të kontribuojmë gjithë, brenda dhe jashtë, që ndërtojmë një teatr, Edi Rama do thotë jo, faleminderit. Sepse ai kërkon tokën, truollin. Dhe nuk mundet po të mos kishte interes. Besoj që fondet për gjetur kur ti ndërton në rrugë me 20 milion euro kilometrin, pa, i gjen fondet për ndërtuar një teatr të ri. E dyta, i riu nuk ka pse të jetë kush i vjetri. Mund ndërtohet diku tjetër. Pra, janë dy debate. A duhet teatr? Po. Të gjithë i thonë po, duhet ketë një teatr të ri në Tiranë. Na ndihmoi fondos kjo frazë. Duhet ketë një teatr të ri, këtu nuk ka diskutim. E kuptoj. Edhe ata që janë, por a të ndërtohet aty ku është i vjetri? Jo, këtu pjesa më e madhe thonë jo. Mos ndërtohet ku është i vjetri. I vjetri ka. E megjithatë prap, kjo duket sikur është çështja paralele, ndërkohë që nuk po zë shumë hapësirë kjo hile që do bëhet në terrenin e pas. Kur kontrollon mediat, siç kontrollon qeveria, faleminderit për këto hapësirë që na jepni. Kur kontrollon mediat, pjesa më të madhe, jo të gjitha, patjetër ti devion debatin publik. Dhe çfarë bën Rama? Për ditë poston deklaratat artistëve, nuk ka rëndësi fare si e kanë thënë, nuk është thelbi. Thelbi është artistët kanë drejt kërkojnë teatr të ri, por truallin nuk janë pronar truallit. Nuk janë pronar të 8500 metrave në mes Tiranës. Dhe këto 8500 metra Edi Rama nuk i përmend. Ktu është problemi. Edhe. Pra, sot po vidhet drit diellit me ligj parlament 8500 metra. Zoti Bunçi, ashtu si unë dhe një pjesë e madhe e shqiptarëve kanë një shqetësim. Ju si opozitë thonë shumë gjëra, të cilat dhe për të cilat ne bijem dakord parimisht që të gjithë. Dhe thoni dhe deklaroni që do të ndërmerrni veprimet e caktuara, bllokimet e caktuara edhe si opozitë. Po. Dhe çështja është që nuk kanë ndodhur këto bllokime. Thatë për tyre që shohin nuk do bëhet. Thatë për bashkitë nuk do lirohen, thatë për këzion që ke Fatmir Xhafaj nuk do shkonte, nuk do futej në zyrën e ti. Çështja është, a keni ju realisht dhe praktikisht mekanizmin për t'i ushtruar këto blokime dhe këto pengime, sidomos tani në dritën e një parlamenti që është futur te ajo hullia çuditërisht
stable punimeve plenare, edhe pse fatmirësisht morën pushimet. A keni një mekanizëm si do e mbroni teatrin, si do e mbroni këto, qoftë edhe bashkitë që po ndërhyjnë Renea për t'ju nxjerrë jashtë kryetarin tuaj? Në rregull, ky mund të jetë një këndvështrim, një konstatim që unë mendoj nuk qëndron, pse? Okej. Okay. Nuk ka pas opozitë që të jetë ngritur më me forcë dhe më fuqishëm se opozita e Partisë Demokratike. Ti marr me rallë gjërat. Patjetër. Kur janë organizuar protesta më të mëdha se këto? Patjetër. Edi Rama në opozit, kur kishte Bashkinë e Tiranës, që filloi mas 2009 hakutit, nëse e mban mend. Mbahu Rushdie ka qenë slogani. Atëherë nga dera e kryeministrisë ku vendoste podiumin, protesta e tij më e madhe mezi arrinte fillimin e urës. Okej. Okay. Nga dera e parë e kryeministrisë. Ne jemi nga Rogneri, nuk ka podium. Okay. Është për te kryqëzimit Rognerit. Dakor. Deri te galeria kombëtare e arteve. Dakor, kanë qenë pra jemi tjede, nuk jemi dy herë gjys më shumë se Edi Rama në protest. Okay. Si numër. Okay. Pa pasur bashkitë kishte Tiranë, Durrës, Elbasan, po të përmend tre bashkitë mëdha rreth i qark në qendër, pra në qendër Shqipërinë mesme. Protestat kanë zgjatur 5 muaj, nuk ka besuar njëri që protestat ushtuan intensitet, në njerëz nuk erdhi duke rafryer, erdhi duke urrit. Patjetër. Kjo është një energji shumë e madhe opozitare kësaj shoqërie, por dhe Partisë Demokratike se i dolën ju përgjigjen thirrjes saj. Okej. Okay. Protestat janë mbuluar live nga mediat më të mëdha botërore. Në këtë botë që ndodhin 1000 probleme, ju jeni fushës medias, kanë ardhur dhe kanë mbuluar live bulevardin. Patjetër. Opozitën shqiptare. Po fërkonin duart se mos kishte në përplasje tipike ballkane. Ato vinë mbulojnë. Edi Rama kishte arrit që talentën e errësirë Shqipërinë. Okej. Okay. Lajmet i bënd të aje, kryeministri, artist, piktor. Shqipëria e vërtet... A i ishte lajme? S'kishte lajme tjetër, shumë pak lajme tjetër, shumë pak. Tani lajmet janë... Ishte dhe droga. Shqipëria e vërtet. Dekon. Droga, narkoshteti dhe gjithë tjerët. Një vënd që s'ka investime të uja, një vënd që largohen njëzit. Pra, Shqipëria e vërtet dolin pa, ky kryeministër me bilancin e ti më negativ, nuk ka pas kryeministër më të paaft, dëshirë ta theksoj këtë fjalë, më të paaft Shqipëria. Duke lënë i korruptuar dhe inkriminuar, por më i paaft. Paaftësi nuk ja themi. Mm-hmm. Sepse theksohet te korrupsioni, te pra një te një kthimi, e menduar, kthimi, po. Kthimi i Shqipërisë në një parcelë të madhe droge, paaftësia e Diramës është gjëja që për mua shkëlqen më shumë. Paaftësia e tij. Ky njeri ka kryeministër që nuk do të ecë ekonomia. Po të shkonte mirë ekonomia, gjysma protestës do ishte në rrugë, gjysma. E kuptoj. Njerëzit shohin xhepin, punën, lokalin, dyqanin e kështu me radhë. A i hesën punë, a ka punë. Ky njëri është i paaft, kryeministri më i paaft, ekipi më i paaft, krahasim me edhe me socialistët, po them, që kanë qeverisë më parë. Okay. Pra, kjo energji e madhe opozitare është ngrit nga PD-ja. Çfarë kemi arrit? Ti marim me radhë. Nuk është çështja e xhafës thepsore, e ish-ministrit, po sot nuk është më ministër. Dha dorëshën nga... Dakor, nga kishte, konsumi që i erdhi nga se nuk vjen gjë nga gjëja, mund të thotë për shkaqe natyrore, do ishte sërish ministri. Arsye largimi ishte për arsye publike. Okej. Okay. Nga konsumi, por nuk është ky thelbi i aksionit. Okej. Okay. Të marrim me radhë. Zgjedhjet e 30 qershorit u zhvilluan. Po, po çfarë? Jo zgjedhje, votimet. Jo zgjedhje. Tani ti marrim me radhë. Okej. Okay. Datë zgjedhësh nuk ka. Presidenti ka anulluar datën e zgjedhjeve. 30 qershori nuk është ligjërisht datë zgjedhësh. Po, në fletore zyrtare ekziston 13 tetore. Bravo. Bim gjithë dakord. Shumë bukur atëherë. E para, e dyta. Qytetarët shqiptar ju përgjigjen thirrjes Partisë Demokratike. Ne kërkuam bojkotim zgjedhjeve. Kur vendosëm mos i prishnim, okay. Bëm thirrje për bojkot. Çfarë ndodhi? Nëse shumica zakonisht votojnë 48-50% në zgjedhje lokale. Mëse përgjithshme mund të shkollë 52-53 ndonjëherë. 48 kanë votuar në 2015-ën. Okej. Okay. Votuan me dhënat zyrtare janë 21.6 herën e parë, 22.9 herën e dytë. Realisht kanë votuar vlora 13% të dhënës zyrtare. Okej. Okay. Bashkitë që kontrollon opozita kanë qenë 10% e poshtë. Okej. Okay. Po, 9 kamza. 9 kamza, 8 ka qenë duket Shkodra. Kavaja gjithashtu diku të 7-8. Pra, me këtë pjesëmarrje, kjo tregon shumë qartë që qytetarët shqiptarë ju përgjigjen opozitës shqiptare. Dakor, po nuk ka një quorum që jo, duhet në kaq vota për legitimitet. Pra, a jeti një opozitë që njerëzit të ndjekin?
Po ti isha ashtu, njerëzit do shkonin jo 10%, do shkonin 30%. Patjetër. Quhet. Por nuk mund ta mbaroj. Okej. Ta mbaroj. Raporti i Odirit ka rrëzu zgjedhjet. I ka rrëzu, thot, zgjedhjet u bën duke mos marr parasysh interesin e qytetarit, interesin e votuesit. Dakor, çështja është të vinë ata të dekreti presidentit, dekreti presidentit është në fuqi. Raportin e Odirit. Dekreti presidentit është në fuqi. Okej. Okay. Regjistrimi partive i bindjes ishte i jashtëligjshëm. Okej. Okay. Dhe një dhënë shumë e rëndësishme është kjo. Thotë meqense nuk pati konkurim për zgjedhje lokale, se s'pati. Dakor. S'pati kandidat, nuk pati garë, nuk pati emisione, nuk pati as përballje asgjë. Pesigurisht. Meqense nuk pati pra konkurim për zgjedhje lokale, zgjedhjet u kthyen në një referendum, a do ketë zgjedhje apo jo? Se qytetarët thonin, kjo është e shkruar, që un po shkova të votoj, do dekonspirohem si i majt dhe po nuk shkova do të thonë që je i djathtë. Sigurisht. Pra zgjedhjet ishin të marrësh pjesë apo mos marrësh pjesë. Këtë thotë Odiri në raport. Dakor. Edhe pse ata të mazhancës vinë këtu dhe mburrën jo, me raportin e Odirit që ja certifikoi zgjedhjet. Po vjen keq hapë raporti është i shkurtër, duke lëm është fare i shkurtër. Pjesën përmbledh se ke dy faqe. E kuptoj. Raporti thot këtë gjë që zgjedhjet pra nuk pati zgjedhje. Ishin kundërshtim me ligjin se dekreti presidentit është në fuqi. Zgjedhjet u administruan në një mënyrë të njëanshme se ne nuk u lejuam të kishim as komisioner dhe as numërues. Okej. Okay. Një parti opozitare u regjistru kundërshtim me ligjin, do më thënë s'kishte kandidat alternativ, dhe zgjedhjet ishin referendum, do ketë apo jo zgjedhje. Si doli ky referendum, do ketë apo jo zgjedhje? Si pas jush si doli zu? Jo, jo, si pas jush, pjesmarja përsakton. Thirrje se Edi Ramës për të marrë pjesë. Qytetarini nuk ka i shifër zyrtare akoma, kam përshtypjen. Qëfar tregon që Edi Rama, jemi me 30 korë. Edi Rama mori një goditje kaq të rënd me pjesmarjen, sa filloi duke i ndryshu dhe dakor. Në 20 e sa bashki, në 1/3, sot ke nga 5% deri në 40% mos përputhje mes fletëve të votimit të gjetura dhe votuesve të regjistruar. Tani, prit se s'ka mbaruar këtu. Okay. Dhe aty ku kutit kishin përputhje të plot, kryetari i KQZ-s kërkoi hapjen e kutive, materialeve zgjedhore, katër anëtarët e PS-s votuan që mos hapen. Pse? Sepse një dori ka shënuar të gjitha. E kuptoj, e kuptoj. Dakor, kjo është tani, që zgjedhjet janë jashtë. Pra, zgjedhjet janë nul. Okej. Okay. Nuk prodhojnë as ligjërisht me ditë zgjedhje ligjore, as legitimitet, ato kryetar bashkish, edhe nëse futen nuk do qëndrojnë aty. Kam përdal nga ato zyra në një moment kur Edi Rama nuk do jetë më kryetar bashkie, se nuk ka çfarë i mbron, nuk ka kush i mbron. E kuptoj, e kuptoj. Ose mbron vota e popullit, ose do dalësh jashtë një moment. Zoti Bumçi, çështja është jetojmë aktualisht Shqipëria është në një nga situatat ligjore dhe politike më të çuditshme të gjithë epokës. Po pse se ta bëjmë pyetjen pse? Kjo është konstatimi shumë i saktë. Nuk kemi qenë kurrë në 30 vite si tani. Pse? Se ky njeri shkatroi gjykatën kushtetuese. Okej. Okay. Dhe s'ke një gjykatë që të vlerësojë nga ana ligjore ore akti, është i drejtë apo jo? Një sekond, se do të vikë një pyetje shumë e rëndësishme. Le të themi i ka bërë gjithë ato çuditërat kryeministri. Është e pamundur që një njeri të bëjë këto vetëm. Çështja është, a keni bërë ju gjatë kësaj rrugës suaj opozitare ca gabime, ca tolerime, ca ngatresa që ja kanë lejuar këtij zotrin ta kapi sistemin në çdo hallk të vetën? Për shembull, nuk e kam idem po ju pyes ju, a ka ndodhur? Nuk mund të thotë ky tjetër kaq i fortë atë. I bie që ju jeni shumë të dobët politikisht që ai paska dal pa ndërprerje ta çoj vagonin e vet atje ku do ai. Më kupton? Kjo është pyetja. Në rregull. Nuk po duket as praktikisht se ku mund ta rrezoni, nuk duket as praktikisht se si mund ta detyroni të dorëhiqet kryeministri. Në 2021-shin, nëse ju i kundërshtoni zgjedhjet dhe ai është ende kryetari i partisë dhe kreu i qeverisë, probabiliteti që ti fitojë dhe ato qoftë nëpërmjet kontestimeve mbetet i lartë. Do të fjalë 2021-shin, do ketë zgjedhje parakoshme. Okej. Okay, një krizë kaq e rëndë në radhë parë ekonomike. Përpara çdo gjëje njerëzit shikojnë bukën e gojës. Dhe po që është dramatike se nuk bëhet fjalë më për jetë sociale. 30% e popullsisë sot që flasim, sipas dhënave të Bankës Botërore, Eurobarometrit dhe të tjerëve që masin rregullisht, kanë probleme për nevojat bazë jetike, ushqimin dhe veshmbathje. Ushqimi dhe veshmbathja. Okay. Nëse 30% ka këto probleme dhe të gjithë tregusit ekonomik janë përkeqësim. Për shembull, për herë të parë mbas shumë vitesh, për herë të parë eksportet kanë rënë. Okay. Nafta do psoj një rritje tjetër.
për shkak të një rritje çmime që po bën qeveria me këtë rezervat, edhe i koncesioni. Sot jemi edhe në koncesionin të pompave që normalisht nuk duhet të ndikojnë çmim, normalisht do shikojmë. Sot kemi një nga të ta themi me siguri një nga 10 çmimet më të shtrenjta të naftës në botë. Patjetër, patjetër. Që ndikon xhepin e gjithëve. Sigurisht. Nga bujqësia, transporti, marra, njerëz, industri, energjia elektrike është më e shtrenjtë se sa në Greqi. Okej. Okay. Kurse barra fiskale është më e shtrenjtë në Ballkan. Dakor. Më e shtrenjtë. Në vendet e Ballkanit perëndimor që nuk janë pjesë. Çfarë do të thotë presupozohet që arka e shtetit jetë plot nëse janë gjithë të vjetër. Që është e kundërta. Që është e kundërta, okay. Nuk paguajnë punët e kryera, nuk rimbursojnë TVSH-n. Okej. Okay. Kan hequr me 10ra mijëra familje nga ndihma ekonomike se s'kan lek. Okej. Okay. Edhe pse sipas zyrtarëve të Ministrisë së Çështjeve Sociale dhe Shanseve të Barabarta, është bërë për të pastruar listën nga rastet abuzive etj etj. Ja, shumë bukur. Megjithatë nuk ndaluam pozicionin e PD-s edhe të veprimeve të PD-s. Nëse 30% e popullsisë kanë probleme me ushqimin me fundin e muajit, atëherë normalisht ndihma ekonomike nuk duhet të rritet. Duhet të rritet. Është rritur ligji fundit. Jo, nuk është rritur. Ndihma ekonomike vetëm tavanit 80000 lekë. Vetëm vjet, pra një vit kanë hequr 27000 familje, nëse e mbani mend, po doja ktheju çështje kombëtare. Po. Sepse nuk tregonin e pikëzimin. Okay. Si ka arrit që një familje a hiq? Kemi një pikëzim si sekret kombëtar. Sekret kombëtar. Nëna krye familjare, nëna që rrisin vetëm fëmit. Okej. Pa bashortët. Kan ndruar jetë në burg, i kanë braktisur. Janë hequr me qindra dhe me mijëra gra krye familjare nga ndihma ekonomike. Pra nuk ka pastrim liste. S'ka lek. Okay. Ky është shteti falmentuar. Tani, kjo energji e madhe opozitare nuk është krijuar ndonjëherë. Çfarë e ndihmoi Ediramën? Çfarë e ndihmoi Ediramën? 1. Sjellja e burimeve që nuk i ka pas asnjë parti edhe politikan tjetër. Droga dhe krimi organizuar. Okay. Mund të ketë pas në zgjedhje individ. Kandidojë ndiku apo një tjetër dhe ne bëjmë një aleancë lokale. Jo skem kombëtare. Okay. Kanabizimi i Shqipërisë ishte skem kombëtare. Okay. Aty po shkon Sajmit e Hiri, duhet jetë Edirama. Se 4 vjet nuk ndodhi pa dijenin e Ediramës. Ndodhi pa dijenin e Ediramës, a thotë ky është ministri më i mirë. Shqipëria u mbush gjithë drog. Si kampion, nuk e di ti? Kampioni. Nuk e di ti? Ai e dinte. Po e dinte. Po kjo ishte skema, skema për të kontrollu zgjedhjet e 2017-s. Okay. Promovimi i njerëzve me shkuar kriminale. Oj, nuk kam un dikush që ka kryer një krim, e ka kryer, por ftesa që ato të vinin sot, të futeshin zgjedhje, ishte për të përdorur burimet e tyre. Sigurisht, sigurisht. Këtë skeme bëri Edirama. Dhe këto nuk ka ndodhur kurrë. Ai shumë kriminal ka ky vend sa dhe përjetuam edhe një periudhë ku për shkak të halleve tyre ose arsyeve të shumta nuk po i hy të huajt nga një farë mënyre që luanin rolin e kontrollit. Arbitrit. Arbitri, kontrolli, pra vendosin kushtime nëse do të bësh integrosh në BE, do bësh një 2-3 kështu me rast, siç kanë bërë për herë. Okay. Për arsye thash, o të probleme të mëdha në vendet e tyre, krizave të mëdha ekonomike, politike kështu me rast, o arsyeve tjera mbyllën syt. Nuk flisin për drogën, e pa dëgjuar. Vazhdojnë edhe sot. Edhe më keq atëherë, të gjitha këto ky kryeministri i përdori. Dakor. Dhe në një popull të varfër, në një popullsi të varfër, kur ti shkon me milionat e euros, kur shkon me kërcënimin e krimit dhe polici bashkë me kriminalin, dhe nuk flet kush, ja ke dëgjuar ti deklarata për patëm këto zgjedhje. Mm-hmm. Raporti Odirit i thot gjitha. Okay. Raporti është i përbërë amerikanë. E vim dakord, vetëm ajo. Po këtu deklarata të bën. Kush foli? Kush foli? Për zgjedhjet. Kush foli? Në çuditën e deklarata të brendshme. Jo, po them këto ambasadorë që dalin për çdo gjë. Po, pra, vetëm ambasadori i Francës që ndodhet. Po, imagjin, pra, edhe britaniku thotë teknikisht mund bëhen zgjedhje, por nuk janë demokratike. Dakor, çështja është, pra, me sa duket keni probleme. Po, të gjitha, jo, nuk kemi ne probleme. Nuk ka probleme shqiptarët. Ne, jo. As po doja. Ju jeni për se nëse ne po themi gjërat që janë dritë në diellin, ato si thon, probleme është me ata. Okej. Okay. Puna është ne nuk duhet kemi kët varsinë e madhe. Tanina doli këtë, që do ta gjeni jo, se ju. Jo, kanë tani. Kanë partitë politike apo jo që kanë përdorur deklaratat e ndërkombëtarëve. E drejtë, por nuk ka qenë që keni, na keni nuk ka qenë kur, më fal, e vërtetë. Vipat e Europës. Po s'ka qenë kur kështu. Okej. Okay. Nuk ka qenë kur kështu asnjëherë kështu. Asnjëherë kështu, beso. Dakor. Mund të kenë momente kritike rrëzimi i komunizmit që mbështeton fort, po don se po rrëzonte komunizmin.
mas 97-s mbështetën socialistët që të ringrenin në vitet e para, pastaj u rikthyen në rolin, ka qenë roli normal i po për ashtu vitin e Bushit, pastaj që ishte në. Po vizita Bushit ishte vlerësim, nuk ka të bëjë, ajo është tjetër gjë. Patjetër, patjetër. Zoti Bushi, për... si u ndjet kur Soreka mbajti atë qendrim që mbajti për teatrin? Dhe kthallin e tenderit transparent. Asgjë, jemi mësuar nuk bër për shqipe tash. Un kam vetëm një kthirë, një kërkesë për shqiptarët, që nuk kam arsye që të shikojmë si idhuj këta njerëz, sikur sjellin fjalën janë dërguar te Zoti. Jo, janë njerëz. To janë, Soreka, janë njerëz vendi ku ne. Njerëz. Një sekond, zotë i punë që ti marim pak me rralë gjërat, pak të në sidomos ke rastit Sorekës. Politika shqiptare na ka shitur në populatës thjesht të këti vëndi që edhe gjërat më të rënda diku do duroheshin, por do shkeli gjdo skemë politike tjetje, vetëm që parimi për integrimin Europian mos të nojë. Dhe përfejsusi i bashkimit Europian Shqipërit e ne është Soreka. Qështja është, është kjo Europa, tamam, do më thënë në këshu? Jo, ashtu nuk është. E sigurt që nuk është. Kështu. Që kur mbushet Shqipëria me drogë dhe nuk flet njëri, nuk është kjo Europa. Okej. Se pyetja unë bën një pyetje tjetër. Jo, nuk është kjo Europa. Europa është ajo ku po ikin qindra mijë shqiptar. Okej. Ku po shkojnë të studiojnë 10 mijëra. Kjo është Europa e vërtet. Po Soreka ç'të kështu atë sipas jush. Po mos thuaj spekulime. Unë nuk kam se ty spekulime, po një gjë është e vërtet që ata nuk përmbushin lartësinë e detyrës së tyre. Nuk i shërbejnë as bashkimit Europian, dhe as Shqipëris. Dakor. Sepse, qëfar, njëzit thonë, për këto, ja, kjo pyte që thuti, këto janë Europianët? Këto shqekan, për nuk është kjo Europa. Ti fillon dhe kryon ndjenja jo pozitive, dhe jo mitësore, ndaj një gjoj që është në fakt shpresa madhe e jonë. Pse përshka këtë këtyre burokratve, individve, të cilët nuk përfaqësojnë vlerat më të mira. Okay. Dhe qëndrimet skandaloze, duke mos falë për drogën, për zgjedhje për gjëra që bëjnë mu. Por, cila është zgjedhja? Do rinë duke anku për të huajt? Po jo mërë. As votojnë për nesh, as marrin rrogën këtu, dhe as jetojnë këtu. Zgjedhja është bulevardi, rruga. Okay. Këto protesta kanë ngrit një frym të jashtëzakonshme. Okay. Të jashtëzakonshme. Edi Rama sot nuk ka ku merë oksigen. Është pakic, dhe këtë nuk e gëltit dot. Sepse të thotë që shqiptarët nduan. Ja pra është pak spekulim. Jo, kemi zgjedhjet e 30 qershorit. Okej. Okay. Në 23 qershorit, ai thot aq njerëz sa votojnë zakonisht, aq dolën sa votuan. Atëherë, marrin pjesë, po jam shumë e thjesht, hap të dhënat e KQZ-s. Sa kanë votuar në 2015-ën, zgjedhjet e fundit lokale? Për PS-n. Jo, po sa është pjesëmarrja? Dakor, pra kjo është çështja e pjesëmarrjes, po pra vetëm votuesit e mi. Aritmetike klasës së parë. Kanë votuar 48% e shqiptarëve. Okej. Okay. Tani sipas dhënave të Edi Ramës votuan 21.6. Okej. Okay. Pastaj e çoi 22.9. Duhet të ishte minimalisht 24 për të qenë, po thonë. Për të qenë 50% duhet të ishte 24. Faktikisht ne dimë që pjesëmarrja ka qenë 15% e poshtë. Okej. Okay. Dhe kemi edhe një dhënë tjetër shumë domethënëse, që është fletet e pavlefshme. Ne kemi pjesëmarrjen më të ulët historike, kemi numrin më të madh të fletëve të pavlefshme. Okay. E di pse? Sepse janë të pavlefshme me vullnet. Njerëz që janë çu me detyrim, administrat, biznes, kërcënimet pra që kanë marrë këto njerëz për shkum punë, se për ndryshet nesërmen do largoheshin nga puna, kanë shkuar dhe kanë vënë kryq fletës votimit. Dhe ke 45.000 fletë pavlefshme. Jam super dakord zoti Bunçi, 45.000 të pavlefshme. Reagim. Patjetër. Në Tiranë ke 13.000. Gjithë reagimet. 13.000 është një deputet. A keni ju një afat? Ju po e përshkruani situatën në pozicionin tuaj politik dhe patjetër që është e drejtë ajo. Çështja është vendi është praktikisht pa asnjë lloj institucioni që të jetë i gjithpranuar. Situata është mërzitshme rënd. A keni ju një afat konkret për shqiptarët se ka njerëz që nuk i bëhet vonë për politikën, por kanë ardhet e tyre, kanë bizneset e tyre, kanë fëmijët e tjerë e tjerë. A keni ju një datë konkrete kur thoni që o bini dakord dhe dialogoni me Edi Ramën ose e rrezoni Edi Ramën, cili do variant që të jetë ai që ju presupozohet të arrini? E keni ju një afat praktik dhe konkret kur situata rikthehet në normalitet? Situata kthehet në normalitet kur të largohet ky që ka 6 vite dhe nuk arriti dot një moment vetëm ta ketë në normalitet. Okej, okay, kjo është pasojë. Kjo që po bëjmë ne nuk është për ne, për karrigën tonë, se the diçka me shumë vlerë, njerëzit kanë biznese dhe tyre familjet. Ne po e bëjmë për ata që kanë biznese. Sot po largohen, janë larguar me 100 prit një moment.
një kafe. Jemi keq me kohë, kështu që prandaj. Po shumë shkurt, pse nuk është protestë për Aldo Bumçin, as për PD-n. Patjetër. Është për njerëzit që për ty. A paguan taksat ti? A vjen këtu me makinë? Sa duash. Po pra, nëse do e kishe naftën 300 lekë më lirë, sa është projekti PD-s? Bëjë llogarinë në 6 vite qeverisë së Ramës, 300 lekë më shtrenjtë litrin e naftës, shumë zoje sa naftë ke harxhuar, shumë zoje për 300 lekë. Patjetër, patjetër. Energjia elektrike, a është rritur? U i pishëm të gjitha taksat. Prit, të gjitha taksat. Edi Rama na merr nga xhepat ne të gjithëve, bizneset më shumë po edhe ne. 500 milion dollar shtesë çdo vit. Pra nga ato që vilej në kohën ton, ky me rritjen e taksave ka shtuar edhe një 500 milion dollar në vit. Okay. Kjo është dhëna. Ku i ka çuar është pyetja? Ku i ka çuar, çfarë veprash mëdha? Kur ishim në qeveri, ke pa vepra të mëdha rruga e kombit. Tuneli i Elbasanit, rrugët mbregdet deri në jug. Të gjitha mbregdet janë ndërtuar autostradat. Rrugët rurale që njerëzit nuk i dinë vetëm nëse shkon te ai fshat, për shembull Shëngjergj, mas malit datit, e di vetëm ato që shkojnë atje. Dëtuar në kohën e PD-s. Të gjitha. Kalaja Dodës, bravo. U dyfishuan pensionet. Zoti Bumçi nuk po bëj. U dyfishuan, po prit pra. Po është qasje. Ne nuk i rritëm rrogat dhe bëm gjithë këtë punë. Ky që to taksat, ky që i rriti, ku i çoj? Pyrin pra, protesta nuk është për ne. Okay. Protesta është për gjithë. A e keni ju një afat konkret? Afat konkret no, me datë, si më thon 10 shtator, 10 tetor nuk ka. Por kjo histori nuk mund të shkojë pafundësisht. Shumë saktë. Por dhe durimi nuk duhet humb, pse nuk u arrit për 4-5 muaj, nga shkurti deri në qershor, sepse 30 qershori vetëm na ka dhënë argumenta që ky njeri dhe i vetëm nuk bën zgjedhje. Okay. Sot është pakic. Brenda dhe jashtë botës sot e shikojnë që ky njeri dhe vetëm nuk bën zgjedhje. Ky njeri nuk mund të vazhdojë kështu, pa gjykat, ekonomia rënuar, shqiptarë që ikën dhe ta mbaj vendin sikur të jetë sultan sot. Sultan. Kam një pyetje të fundit të pandeshme, duhet jetë para fundit. Cilat janë problemet që keni me komshit tuaj në banesën tuaj? Nuk kam probleme. Nuk kemi, jemi pallat që shkojmë mirë. Okay. Gjërat vogla dhe mund të ketë, por në njëri që lë pleret ku s'duhet. Janë gjithë demokratë. Jo, nuk janë gjithë, mund të jenë gjithë. Po, kjo e plerë është paksu. Ka qenë më shumë dhe është rallutën. Dhe pyetja e fundit për Aldo Bumçin, miqtë dashur që nuk mund të vazhdojmë me këtë bisedë është, a u bindet që ky është emisioni më i mëngjesit? Unë tani do e ndjek rregullisht, nuk e kam ndjek kështu. Po kur je pranishëm dhe e përjeton vetë, tani do jem ndjekës. Siç kemi rregull. Siç kemi thënë miq, një nga një do fitojmë gjithë. Zoti Bumçi, faleminderit dhe uroj një vetëm. Shumë faleminderit për festë. Miqtë dashur, do të përcjellim nderimin e rastit Zotin Bumçi dhe rikthehemi me sekonda. Me asnjë nderim. Opozita po nuk fitoi, nuk meriton asnjë nderim.